klikime, për klikime që thot Tani, përshumë, ka klikime përshumë, për shumë Elena bën këngë me Noizin që të marrë klikime, sigurt, se Noizi është shumë lart. Ata edhe Zemani bën këngë për me marrë klikime. Jo, nisë po flasim për Elena, jo për jo për dy sa për Noizin ka bërë bashkëpunim për të marrë klikime. Sigurisht, është e sigurt. Ai ka paguar Elena. Mirë, jemi në një tjetër, jemi VIP Reel edhe në rrjetet sociale, nuk jemi vetëm tek pjesa e klikimeve, sado që dolëm në një pikë. Albinën edhe për Kosovën me Shqipërinë, e vëre këtë diferencë në VIP Reel edhe VIP rrjeteve sociale, pra VIP Rem edhe në Kosovë Shqipëri është e njëjta tendencë. Unë do e krahasoja me muzikën, po, realisht po. Po normal dikush për mirë sepse për të bërë VIP realisht ndoshta 15 minuta jo edhe shumë, janë vetëm 5. E bën ti një video dhe kaq merr klikime, bën një vallëzim në TikTok. Po njerëzit ftojnë në intervistë, po nëse e ftojnë në intervistë atë fenomen rrjeteve sociale. Çka do e pyes? Sa kot mori realizimi videos, ajo do më thot mua 5 minuta, sepse e di e kam, ok, sa para ke marrë nga ajo video në rrjetet sociale, do më thot mungesa është shumë e mangët.